Është kjo që e thashë? Po, që kjo është? E ka një spot kështu me veturën në një autostrad. Okej, okay, kom telefonatën, nalë muzikën, hajde, alo. Alo? Kush telefonon? Teuta nga Prizreni. Përshëndetje, zonja Teuta, që është pakallon, që është Prizreni sot? Mirë, shumë, shumë, mirë, jo, e një mirë? Mirë, faleminderit, mirë, edhe na mirë. Tregom, zonja Teuta, kush mendos është diva e stradës shqiptare ndër vite? Për mu, në gjmije Pagarusha. Nëgjimi e Pagarusha, bravo. Tjetër nivel. Po, tjetër nivel, po. Pa tjetër, pa tjetër. Falemderit, zonjë. A më dësh me na këndu një kongë nëgjimijës? Bashk? E de hunja. Nëgjimija ka kongë baresha. Hajde, qëto pe këndujnë a bashk? Hajde. Po, e de hunja. Këmbët me mbajnë. Po më mundon një dashuri tash përshdo nat piraki edhe edhe ver në lezone televizore që a tash të pëjtuat për më gjitha të zonin shumë të mirë zonin po falemderit shumë falemderit ti mund është më shpëtu. Zonë, falemderit shumë, ishte knaci shto këgja mirë dhe zonin e mirë dhe kongën e në gjmijës, në gjmijën, sigur është. Falemderit.